Është e vështirë të emërosh një kafshë tjetër shtëpiake që do të tregonte të njëjtën dashuri dhe besnikëri ndaj një personi si qend. Teksa jetojnë në shtëpitë tona, ata demonstrojnë zgjuarsi, inteligjencë dhe miqësi të jashtëzakonshme. Ata mund të jenë shoqërues dhe ndihmës. Ata din të kujdesen për fëmijët dhe të mbrojnë territorin nga mysafirët e paftuar. Të gjitha këto cilësi janë gjenetikisht të natyrshme tek qend. Por, megjithatë, ka një numër racash përfaqësuesit e të cilave nuk mund të kapërcejnë instiktet e tyre shtazore pa trajnimin e duhur. Nëse ata nuk janë të trajnuar të sillen siç duhet, herët si klysh, ata bëhen krejtësisht e kundërta e të afërmve të tyre të edukuar dhe përfundojnë duke i perceptuar qenjet e tjera, përfshirë zotrinjtë e tyre si armiqe ose rival. Në videon e sotme do t'ju tregojmë për qent më të rrezikshëm dhe sypatrembur, të cilët i bëjnë edhe ujqit të duken si krijesa të padëmshme. Të gjithë e njohin shumë mirë racën e pastorit gjerman. Është një nga racat më të famshme në planet. Padyshim, pastorët gjerman janë qenë shumë të fuqishëm, të patrembur dhe të fortë, por shumë njerëz besojnë se pastorët kaukazian janë edhe më të fortë dhe edhe më të patrembur. Pamja e këtyre qenve ngjell respekt dhe frikë. Në fund të fundit, lartësia e pastorit kaukazian arrin 75 cm dhe pesha e tij mund të arrijë 100 kg. Vendlindja e këtij qeni janë Kaukazet. Banorët vendas lanë një gjurmë të caktuar në kodin gjenetik të këtyre qenve. Fillimisht banorët e Kaukazeve zgjodhën qent më të mirë kaukazian për të mbrojtur kopet që u ishin besuar nga sulmet e ujqerve. Këta qenë nuk kanë frikë nga ujqerit dhe mjafton një shenjë vogël kërcënimi ndaj pronarit, tufës ose ndonjë objekti tjetër në mbrojtjen e tyre, që pastori kaukazian të bëjë një goditje të shpejtë dhe të rrëzoj dhe shkatërroj kundërshtarin, qoftë një person, kafshë vogël apo një ujk gjigant. Në të kaluarën, barin ndonjëherë as nuk e vinin re kur qeni vërsulej ndaj një ujku dhe mposhte atë. Pastori kaukazian është një roje e përsosur. Është mosbesues ndaj të huajve dhe i përkushtuar ndaj zotrisë. Qeni malor Pireneas. Kjo racë është mishërimi i bukurisë dhe fuqisë. Lartësia mbreslënëse dhe muskujt e zhvilluar mirë ngjallin respekt për këtë qen. Ndërsa është ngjyra e bukur dhe hijeshia që bën njeriu të admirojë atë. Qeni malor Pireneas krenohet edhe me një cilësi tjetër. Guximin ekstrem, instiktet shumë të zhvilluara mbrojtëse e bëjnë atë një qen roje të përsosur. Duke mbrojtur pronën e tij, qeni mund sulmoj çdo kënd, jo vetëm ujqirit, por edhe arinjt. Nuk është për të habitur që ky qen është përdorur në Pirenej për shumë shekuj si një roje dhe një bari i besueshëm që nuk do të lejoj as kënd të sulmoj atë çfarë ndodhet në mbrojtjen e tij. Zagari irlandez. Çdo gjë në këtë racë sugjeron që këta qenë jo vetëm që nuk kanë frikë nga ujqirit, por në fakt janë shumë më të rrezikshëm se ata. Zagari irlandez është një racë e qenve të gjuetisë dhe gjithashtu një nga qenët më të mëdhej në planet. Lartësia minimale e një zagari irlandez është 79 cm dhe pesha e tyre është rreth 55 kg. Ky është vetëm kufiri i poshtëm. Vetëm imagjinoni se sa të mëdhej mund të jenë këta qenë. Zagarët irlandez fillimisht u edukuan për gjuetin e kafshëve të mëdha dhe më e rëndësishmja ujqerve. Kjo race ka urrejtje ndaj ujqerve të shkruar në një nivel gjenetik. Në kohët e lashta, zagarët irlandez madje mund të mposhtin një ari gjatë gjuetis dhe të përmbysnin një kalorës dhe kalin e ti. Duke pasur parasysh këto cilësi, është shumë e habitshme që në shtëpi me pronarin dhe në kohën e ti të lirë nga gjuetia, zagari irlandez është qenë shumë i dashur dhe i durueshëm. Zagari mongolian. Zagari mongolian është një racë qenve roje e zakonshme në Aza, Mongoli dhe rajonet ngjitur. Këta qen dallohen nga shëndeti i mirë dhe një strukturë fort. Ata janë të lehtë për të mbajtur dhe kanë shumë përdorime. Ky gjigant i fuqishëm me flokë të gjata ka forcën dhe shkatësinë e një qeni bari dhe vetë mjaftueshmërinë e një pastori kaukazian. Ai noton mirë dhe do ujin. Është i shoqërueshëm dhe i lehtë për të trajnuar. Pavarësisht nga madhësia e tij, zagari mongolian është i aftë për lëvizje të pakapshme të shpejta. Për shkak të peshës, forcës dhe shkatësisë së tij, mund të luftoj grabitqarët e mëdhenjë dhe madje të rëzoj një ujk. Me gjitha të, ky qenë gjigant nuk tregon kurrë agresion i pari. Për më tepër, ai është i dashur, lozonjar, besnik ndaj pronarit të tij dhe më rëndësishmja i do fëmijët. Këta qenë luftar janë shumë të dashur dhe me dëshirë i ruajnë fëmijët si dhe luajnë me ta.
Zagari rusi gjuetis. Kiri, eleganca, gjatësia, gjithçka në këtë qenë sugjeron se është një aristokrat i botës së qenve. Është jo agresiv, i sjellshëm dhe preferon të qëndrojë i pastër, edhe kur luan apo gjuan. Megjithatë, pamja mund të mashtrojë. Në fakt, Zagari rusi gjuetis është një nga qent më të rrezikshëm, ka shpejtësi dhe qëndrueshmëri të jashtëzakonshme. Është një nga qent më të shpejtë në planet. Zagari rusi gjuetis mund të përshpejtojë në 100 km në orë për një periudhë të shkurtër, por shpejtësia e tij e rregullt gjithashtu nuk është e vogël, me rreth 60 km në orë. Ndryshe nga qent masiv që pam, Zagari rusi gjuetis nuk përdor forcë për të fituar, por përkundrazi taktikat. Ky qen mund ta lodh një ujë ose grabitqarët e tjerë të mëdhenj, dhe pastaj mund ta mposh lehtësisht kundërshtarin e lodhur. Cilësitë e tjera përfshin intelektin e zhvilluar, guximin dhe fleksibilitetin. Të kombinuara së bashku, ato e bëjnë Zagarin rus të gjuetis një gjuetar të shkëlqyer. Alabai. Alabai është një qen i madh, shumë i fuqishëm. Pesha e tij arrin mbi 50 kg. Gjatësia është mbi 70 cm dhe pamja e tij nuk mund të mos ngjallë respekt. Gjatë kohës së ekzistencës së tyre, qenët Alabai u përdorën kryesisht për të mbrojtur tufat e baktive dhe shtëpinë e pronarëve. Kushtet e vështira të jetesës dhe lufta e vazhdueshme me grabitqarët formuan pamjen dhe karakterin e këtyre qenve, i bën ata të fortë, të patrembur dhe i mësuan të ruajnë energjinë dhe habitatet e tyre origjinale. Qenët Alabai përdoren kryesisht si qenë roje, si dhe për të mbrojtur tufat nga grabitqarët. Sa për grabitqarët dhe kafshët e tjera, nuk u intereson vërtet se me kë luftojnë. Ata mund të mposhtin ujqirit dhe në kohët e lashta, Alabai mund të gjuante edhe demat e egër apo edhe elefant të mëdhenj. Alabai nuk i bindet çdo kujt. Ata kanë një ndjenjë shumë të zhvilluar të vetvlerësimit. Këta qen e njohin pronarin dhe do t'i qëndrojnë besnik deri në fund të jetës së tyre, por vetëm nëse pronari fiton respektin e qenit. Armenian Gampert. Armenian Gampert është një racë armene e qenve roje me origjinë nga malet armene. E përkthyer nga armenishtja, Gampert do të thotë i fuqishëm dhe i madh. Qeni është me të vërtetë shumë i madh dhe mbres lënës. Ndryshe nga shumë raca të tjera të qenëve të mëdhenj, të cilët përdoreshin si barinj në kohët e lashta, Gamper ka qenë gjithmonë një qen roje. Këta qen mbaheshin për të mbrojtur nga grabitqarët. Pra Armenian Gampert nuk është i huaj kur flitet për luftime mes kafshëve. Nëse është e nevojshme, Armenian Gampert mund të luftojë lehtësisht ujkun kaukazian ose grabitqarët e tjerë. Një nga tiparet më dalluese të kësaj race qenësh është karakteri i tyre i pavarur. Nëse ky qen kupton që pronari i tij ka nevojë për ndihmë, ai do të nxitojë ta mbrojë atë. Armenian Gampert janë shumë të lidhur me njerëzit dhe konsiderojnë veten si një antar të familjes. Corillian Bear Dog. Corillian Bear Dog, përkundër faktit se nuk është aq i madh sa pastori kaukazian për shembull, ai është shumë i popularizuar për gjuetinë e gjahut të madh. Që nga kohrat e lashta, këta qen janë përdorur për të gjuajtur ariun, drerin, derrin e egër dhe kafshë të tjera të mëdha. Pra, ata kanë pushuar së friksuari edhe nga grabitqarët më të mëdhej në nivelin gjenetik. Arma kryesore e qenit Corillian Bear është urrejtja për gjahun e tij. Tërbimi i këtij qenit merron edhe grabitqarët më të mëdhej. Megjithse Corillian Bear Dog është inferior në masë ndaj shumë prej rivalëve, ai përdor taktika të zgjuara. Duke qenë i patrembur dhe këmbgulës, ky qen mund të shtypë psikologjikisht çdo kafsh. Fatkeqësisht, kjo prirje shfaqet edhe jashtë sferës së gjuetisë. Pra Corillian Bear Dog nuk është vërtet një kafsh shtëpiake e përsosur.